Përshëndetje miq dhe uroj të jeni të gjithë mirë mbyllur në shtëpinë tuaj. Edhe unë në shtëpi sot dhe më vjen qesh se ajo puseta e hapur digjitale që e dini të gjithë ku bie, kishte përhapur fjalën që nuk shkoj në zyrë nga frika. Në fakt, unë në zyrë kam qenë i detyruar të shkoj çdo ditë se më ka dashur puna, po kjo është një kohë ku trimëri është rezistosh sa më shumë pa dal nga shtëpia. Dhe kur del, të dalësh vetëm nëse ke një punë domosdoshme, pa u shoqëruar me askënd, dhe të mos prishësh radhën apo distancat kur shkon të blesh diçka. Po bëni të gjithë një përpjekje fantastike që do ta mbaj mend historia, nëse nuk na e hedhin në plera ata që nuk respektojnë ligjin e kësaj lufte. Janë pak, janë shumë pak në krahasim me popullsinë, por janë mjaft që të na e bëjnë gjëmën dhe të na e bëjnë pastaj këtë luftë një tragjedi kombëtare, mos e dhënë Zoti, me përmasat pa imagjinueshme. Mbrëm shifrat e të prekurve në Shtetet e Bashkuara të Amerikës ishin të frikshme për rinin. 40% e të shtruarve në spitalet amerikane janë nga mosha 20 deri në 45 vjeç. Dhe jo pak prej tyre janë në gjendje të rëndë. Është e vërtetë që ky armik i verbër në fuqinë e tij vrastare merr në botën tjetër përgjithsisht ata që janë më të moshuar dhe më të dobët. Po është e pavërtetë që të rinjt janë të paprekshëm. Madje edhe fëmijët nuk janë 100% të paprekshëm. Sot në Izrael luftohet për jetën e një fëmije 9 vjeçar. Prandaj ju lutem të rinjve, gimnazist, student që dalin lagje për me dhe me kaj Rosi apo që arrin të luajnë deri dhe basketbol si në një lagje këtu në Tiranë mes orës 4 dhe 6 të mos lëvizin nga shtëpia për asnjë arsye në botë. Sepse jo vetëm mund të transportojnë bombat kur kthehen në shtëpi dhe të vrasin larg qoft prindin apo gjyshen, por prap mos e dhënë kur Zoti mund të humbasin edhe jetën e tyre.